5 kryetarë të komunave në shkruan marrëveshje bashkëpunimi me grupet e auditimit social. Në mes muajve qeshor dhe korik, kryetarët e komunave të Kaçanikut, Drenasit, Hanit e Elezit, Suarekës dhe Vitis, pritën në zyret e tyre ekipet e auditimit social. Grupet janë themeluar për të kontroluar nëse 5 projekte publike janë realizuar si pas regulave. Ekipet kontroluan shumë faktor, duke përfshirë qasjen e personave me aftësi të kufizuar, rregullat e prokurimit, mënyrën e implementimit e deri tek cilësia e punimeve. Të trajnuara paraprakisht, grupet u fokusuan në njërin prej elementeve të rëndësishme të procesit. Ata kontroluan nëse planifikimi i projekteve dhe punimeve ishte realizuar profesionalisht dhe sipas standardeve. U kontroluan disa indikator dhe u konstatua se projektet patën disa mangësi. Në Kaçanik, komuna nuk planifikoi objektin e zjarfikseve sipas standardeve. Në Drenas, komuna pati probleme me rregullat e sigurisë në vendin ku realizohet projekti. Në Viti, nuk ishin planifikuar fare demolimet e urave dhe objekteve për t'i hapur rrugë realizimit të projektit. Nuk ishin planifikuar fare as pjerinat. Në Han të Elezit, nuk është bërë zgjidhje për 3 bunkerët që janë në hapësirën e parkut. Parku nuk ka ujitje funksionale e përpasoi barja e pemët janë farë. Për shkak se planifikimi në Suarek nuk ishte bërë siç duhet, në konsultim me qytetarët është ndryshuar projekti, pasi kanë filluar punimet. Ndryshimet e projektit kanë bërë që të ketë punë shtesë dhe përpasoi janë ndërprerë punimet. Ekipet takuan zyrtarët e komunave për t'i adresuar problemet. Zotimet janë që në projektet e radhës komunat do t'a permisojnë performancën në projektim.